Gjuetia Paligjshme vjen të jetë prezent në zonat e mbrojtura dhe në zonat malore. Shqetësimi ngrihet nga kryetari I shoqatës së gjuetarëve Jakub Bajri, Zydi Mustafa, I cili thotë se kjo situatë është e pajustifikueshme. Madje ku një fakt të tillë e pranon edhe vetë drejtori I përgjithshëm I zonave të mbrojtura Zamir Dedeja. Monitorimi nuk ka funksionuar as nuk funksionon në zonat malore. Pse? Nuk funksionon në zonat malore për një arsye sepse aty janë zona që në përpyje, në zona të thella nuk kontrollohen nga njerëz. Lepër I flanza, derë, egra, atje rritet. Monitorimi ka funksionuar në zonat urbane, zonat bregdet, orë dhe zonat urbane ku gjëtarë të regullt e kanë pas për turp të aven armen në gra, sepse kanë qyt një liqë, një afat të mëllur. Pra këtu thamon që pëse monitorimi është pjesërisht. Në zonat mërojt në ashtë vazhdu më që, në zonat edhe në zonat malore, ku nuk ashtë kontrolu. Unë shgenjehem sepse kur drejtori Zamir Dedej e vjen në një takim në Velipoj dhe thot në zonat të mbrojtna ashtu I monitorimi kur ky njeri ashtë drejtor I zonat të mbrojtna dhe thot që ashtu I monitorimi atyre, pse duhet me pas drejtori I zonat të mbrojtna? Kur I thejet gjotia në zonat e tia, që e ka të mbrojtën me roje, e ka të mbrojtën me njerë që I pagun me pak, Kreu shoqatës së gjyetarëve thotë se në të dy vitet gjyetarët e shoqatës Jakub Bajri e kanë respektuar moratoriumin, ndërkohë që nga ana tjetër janë favorizuar gjyetarët e Paligjshëm. Ne si shoqatë jemi kënë të drum nëpërmjet gjyetarëve dhe të bëjmë një punë me gjyetarët që mos thehet moratoriumi, sepse ky është një ligj parlamentit ose një ligj shtetit ku jemi që mos thehet ligji I shtetit. Dhe jemi mundu me gjyetarë të rregullt, me gjyetarë që janë me kodizacionet të rregullt dhe janë afër shoqatës, ku janë antarë të kësaj federatë, kësaj shoqate, nuk ashtu I monitorimi. Monitorimi ashtu I nga një pjesë tjetër e njerëzve ku mund ku e din vetë kush e kanë thyë. Edhe më parë, shoqata e gjyetarëve Jakub Bajri ka bërë prezent problemin e gjyetisë së Paligjshme, por sipas tyre këto shqetësime nuk merren parasysh. Ndërkohë së fundmi, qeveria shqiptare ka vendosur që moratoriumi gjyetisë të shtyhet edhe për 5 vite të tjera, gjë për të cilën shoqata e gjyetarëve Jakub Bajri është kategorikisht kundër.